Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nuk ka të bëjë vetëm mosha. Ja se si të rregulloni një herë mirë problemin e këmbëve të plasaritura. Këmbët e plasaritura nuk janë vetëm të shëmtuara, por edhe të dhimbshme, të cilat mund të ndodhin në çfarëdo lloj moshe dhe në secilën gjini. Megjithatë, ekziston një zgjidhje e lehtë për këtë problem, për të cilin do ju duhen disa përbërës të thjeshtë dhe pa kohë. Pasi të kemi mbaruar, mund të shikoni këmbët të regjineruara si më parë. Ja se si ta bëni këtë. Ndiqni këto hapa. Hapi i parë, trajtimi me ujë të ngrohtë. Përbërësit, ujë të vakët, 2 lugë sot buke dhe 2 lugë me krip. Si fillim, hidhni ujin e vakët në një vaskë, shtoni sodën dhe më pas kripën, dhe më pas duhet i përzjeni mirë në mënyrë që të formohet një tredësire dëshiruar. Futi një këmbë në këtë përzjerje dhe lere që të veproj për 15 minuta. Në fund, fërkojni këmbët me një gurë të posaçme për to, në mënyrë që të largoni të gjithë lëkurën e vdekur. Themrat kanë në qenën për një kohë të gjatë një problem i madh për shumë njerëz. Ajo lëkurë e ashpër, e qarë dhe e skuqur, nervozon të çdo kënd. Ky problem i madh merr zgjidhje vetëm me këto receta të cilat do i sjellim në disa mënyra të thjeshta, në mënyrë që të pastroni themrat nga çarjet dhe skuqjet, për të pasur këmbë të bukura dhe të buta si mëndafshi. Një mënyrë e mirë është Listerina me uthull molle. Këto dy produkte ju ndihmojnë të pastroni këmbët tuaja. Hidhni Listerin dhe uthull në një legen me ujë dhe i mbani këmbët në të për disa minuta. Më pas shpëlani ato me ujë të pastër dhe do të shihni ndryshimet mahnitse. Një mënyrë tjetër është të përzjeni mjalt, mjedh orizi dhe uthull. Me mjedhin e orizit, mjaltin dhe uthullën, krijoni një masë të përbashkët dhe më pas me përbërjen e trash i lyeni të gjithë këmbët. E mbani në këmbë për rreth 10 minuta dhe më pas i shpëlani ato dhe me njëherë do të ndjeni ndryshimin. E përsërisni këtë procedurë rreth 2-3 herë në ditë për 4 javë. Edhe banania luan një rol të rëndësishëm në parandalimin e problemeve të këmbëve. Merrni dy banane të pjekura mirë, i përzjeni me pak pastë dhëmbësh dhe i lyeni këmbët. E bani për 20 minuta dhe i shpëlani me ujë të bollshëm. Mjalti. Edhe mjalti ashtu si përbërësit e tjerë, ka veti shëruese për themrat. Sugjerohet të merrni pak mjalt dhe të lyeni këmbët, do të shikoni me një rezultatet. Vaj vegetal. Si fillim, i thani këmbët duke përdorur një peshqirë. Pastaj, lyeni dorën me pak vaj vegetal dhe e lini atë për pak minuta në këmbë. E shpërndani me pak ujë dhe shikoni ndryshimin e themrave tuaja. Soda e bukës. Merrni 3 lugë sot buke dhe shtojeni në një enë me pak ujë. Mbajni këmbët aty për 15 minuta dhe më pas i shpëlani. Rezultatet do të jenë fantastike. Edhe xheli aloe vera është shumë efektiv në këto raste. Nuk ishte si të ndodhte të ndryshe, bima ma gjepse do ju ndihmojë edhe në këtë rast. Merrni xhelin aloe verës dhe lyeni themrat tuaja. Ato do të jenë të bukura dhe do të duken si mëndafshi. Vazelina me limon. Vazelina gjithashtu ju ndihmon në këtë rast. Merrni pak krem dhe limon, e lyeni themrat, e më pas pak minutash, gjithë vazelina do të jetë të thithur nga këmbët dhe më pas i lani ato. Edhe kripa mund t'ju vijë në ndihmë në këto raste. Sigurisht që edhe kripa do ju ndihmojë në këtë rast. Sugjerohet të merrni pak krip, ta hidhni në një legen me ujë. Më pas futini këmbët aty dhe i mbani për pak minuta. Nxirini dhe fshini me peshqir. Në pak minuta themrat tuaja do të duken të pastra dhe pa ashpërsi, dhe nuk do të keni më çarje të mundimshme të to. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqët e tu. Një pjesë e madhe e njerëzve vuajn nga themrat e çara ose ashpërsimi lëkurës. Kjo ndodh për arsye të ndryshme. Këmbët janë gjithmonë në lëvizje dhe mbajnë peshën e trupit, duke shkaktuar plasaritje në lëkurë. Ato kërkojnë kujdes dhe trajtim të paktën një herë në javë
në mënyrë që të qëndrojnë të buta dhe të shlodhura. Mirë po ka raste që pavarësisht kujdesit, themrat e këmbëve shpesh çahen dhe plasariten, ja arsyet pse mund të ndodhin këto probleme. Prania e mykut dhe infeksioneve në këmbë mund të jetë një arsye kryesore. Ato mund të shkaktojnë nga këpucët që mbani, ecja e zbathur ose higjiena e dobët e këmbëve. Djersitja e këmbëve është një arsye tjetër. Djersitja mund të shkaktohet nga ecja, ushtrimet, këpucët jo të duhura e të tjera. Kjo lagështi dhe ngrohtësi që krijohet nga ecja krijon një mjedis ideal për zhvillimin e bakterieve. Këpucët shumë të ngushta e shumë të larta mund të jetë një arsye tjetër. Këto këpuc shkaktojnë fërkime serioze të lëkurës së këmbëve, duke shkaktuar acarime dhe plagë të këmbëve. Djegja nga diedhi. Nëse keni kujtuar se lëkura e këmbëve nuk digjet kurrë nga diedhi, e keni gabim. Rripja e këmbëve gjatë kohës së plazhit do të thotë se ato kanë pësuar djegje nga qëndrimi gjatë në diell. Ekzema është një sëmundje lëkurës që shkakton rrepje, plagë, tharje dhe kruajtje të themrave të këmbëve. Dehidratimi është i lidhur gjithashtu me tharjen dhe plasaritjen e themrave të këmbëve. Këmbët, themra dhe plasaritura janë një problem për të gjitha moshat. Shkaqet për këtë janë qëndrimi në këmbë për orë të gjata, moti i ftohtë, ekspozimi i vazhdueshëm në ujë, mbi pesha dhe kur mbajmë veshur këpucët e paraardhme. Për të mbajtur këmbët tuaja të buta dhe në formë më të mirë dhe pa dhimbje, mund t'i trajtoni fare lehtë vetëm në shtëpi. Nëse ju kushtoni këmbëve tuaja vetëm 10 minuta kohë çdo ditë, kjo është një nga gjërat më të dobishme që mund të bëni për të inkurajuar shëndetin më të mirë të tyre. Për këtë ka disa receta të lehta dhe të shpejta që ndihmojnë në mbajtjen e këmbëve tuaja të shëndetshme. Disa nga përbërësit që u përdorni për këmbët janë: uthulla e mollës, që mund të përdoret gjërësisht për trajtimin e këmbëve të plasaritura. Acidi acetik në uthullën e mollës ndihmon për të zbutur lëkurën dhe për të larguar papastërtitë gjithashtu. Është shumë i dobishëm për këmbët e lodhura. Kripa, që lehtëson procesin e shërimit në këmbët e plasaritura, pasi ajo nxit qarkullimin e gjakut. Nga ana tjetër, magnezi, që ndodhet në krip, përmirëson shëndetin e lëkurës dhe largon toksinat. Vaji i kokosit është një ilaç nga më të pabesueshmit për këmbët e thata, të plasaritura ose ndonjë zonë të thatë të lëkurës në trup. Ai gjithashtu lufton kërpullat dhe infeksionet bakteriale, në sajt aftësive të tij të forta kundër mikrobeve dhe kërpullave. Vaji i ullirit ekstra i pastër që mund të aplikohet në zonën e prekur të këmbëve tuaj është një zgjidhje shumë e mirë. Masazhoni ato me këtë vaj me një lëvizje të fortë dhe rrethore. Glicerina, që për shkak të aftësive të saj hidratuese, punon si një ilaç i fuqishëm për të shëruar këmbët e plasaritura. Por mos harroni të përdorni edhe praktikat e pastrimit, si përdorimi një guri të butë për pastrimin e jashtëm të lëkurës. Lani këmbët tuaja me ujë të pastër dhe i thani ato me një peshqir të butë. Kishni një palë çorape pa mbuku të pastra. Bëjeni këtë ritual të përditshëm derisa këmbët tuaja të çara të jenë shëruar plotësisht. Avuani nga këmbët e thata dhe të plasaritura. A është lëkura e këmbëve tuaj e kuqe ose e thatë? Këto janë të gjitha simptomat e zakonshme të themrave të çara. Për fat të keq, shumica e njerëzve vuajnë nga ky problem. Arsyeja për këtë është sepse, ndryshe nga çdo pjesë tjetër e trupit, lëkura e këmbëve nuk ka gjendra vajore. Në vend të këtyre gjendrave, gjenden gjendrat e djersës, që janë burimi vetëm i lagështisë. Ndonjëherë këto gjendra djersë nuk janë të mjaftueshme për të mbajtur këmbët si duhet dhe të hidratuara. Banane me avokado është një recetë e mirë që mund të aplikohet në këmbët tuaja. Merrni pak banane dhe aplikojeni në pjesën e çartë të themrave. Mbajeni për 10 minuta dhe më pas lajeni. Mund të krijoni gjithashtu një maskë për këmbët duke përdorur banane me avokado. Merrni një banane dhe një gjysmë avokado dhe i përzjeni së bashku. Aplikojeni përzjerën kremoze në themra. Duke qenë se avokado është pasur me një sër vajrash, vitaminash dhe yndyra të rëndësishme, përzjerja e saj do ju ndihmojë të trajtoni të çarat e themrave.
Duke aplikuar këtë përzierje çdo ditë në këmbët tuaja, ju do i thoni lan të mirë një herë për gjithmonë çarjes së tyre. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.